mua arti më përqen sepse të regon kreativitetin dhe pasionin e dikujt. Po ashtu njerëzit mund të shprehen në mes lapsit dhe ngjyrës dhe mund të shprehen duke vizatuar në një letër. Dhe ajo është një gjë shumë e madhe. Ja sa kam të rëdhenjë dhe ka e së mishë, no i kikoristëm bëjtë e shtës gjithë sa Ja sakam da tretam, zato što kuga tretam se čivstuvam u babo i gikoristam bojite što vi sakam. Arti për mua është një lëndë e veçantë, unë kur vizatoj vizatimin më shumë i përdori ngjyrën e kuqeve të katër, sepse ato janë ngjyrat më të preferuara për mua. Arti për mua është diçka e mirë, unë përmes artit shpreh ndjenjat që i kam për brenda, Unë dhe ngjyrosi me ngjyrën të kuqe dhe të vjollë. Arti për mua është e gjithëra dhe unë kur ngjyrosi unë i përdorim më shumë ngjyrën e kuqe, të katër dhe të bardhë sepse ato janë ngjyrat e mia të preferuara. Ja sku sa kam tërtanje të zato e shtë tua tua e ubavo i me smiruva kuka shumë nervozna i si kuka shku ka tërtam Цртам со моите најомилени пари. Јас го сакам цртањето, бидејќи е убаво и ме прави да сум смирена. Јас додека цртам, ги користам моите најомилени бои. А моја ме почен арти сепсе ме дејам ти шпендењете мија. Ум кам визатуар по нафрсиш 9 вјет, да ја шпесој се кој ти не дотаваш да ја. Artit figurativ. Me një fjalë, vizatimi është gjithçka për mua dhe unë dua shumë vizatimin. Kırklareli İl Milli Eğitim Müdürlüğü aracılığıyla buraya geliyorum. Buradaki gönüllü etkinliklerine katılmak istedim. Resim öğretmeniyim ve buradaki projelerim de resim dersiyle alakalı. Çocuklara 2 ay boyunca kara kalem ve sulu boya derslerinde çalışmalar yaptırdım ve bu çalışmaların sonunda biz bir sergi açmaya karar verdik. Bu sergide çocukların çok emekleri var ve bu çocuklar çok yetenekliler, öğrenmeye çok hazırlar. Onlara bir şeyler öğretiyor olabilmek beni çok mutlu etti. Bu alanda emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.